Po bëhet gjithnjë dhe më i rëndë bilanci viktimave të epidemisë prej koronavirusit. 97 vdekurit e regjistruar në 24 orët e fundit e kanë çuar numrin e vdekjeve në Kin në 910, ndërsa rastet e të infektuarve kanë tejkaluar shifrën e 40.000. Numri i përgjithshëm i atyre që mbahen në vëzhgim që kanë paraqitur të paktën një simptom të infeksionit ka shkuar në 188.000, kurse mbi 3.000 konsiderohen të shëruar dhe kanë dalë nga spitalet. Gjatë fundjavës, numri i viktimave ka përceu atë të epidemisë SARS në vitin 2003, i cili gjithashtu e pati piknisje në Kinë dhe vrau 774 njerëz në të gjithë botën. Në tragedin Diamond Princess, 60 rastet e reja të identifikuara të infektuar me koronavirusin e ri e kanë çuar numrin e përgjithshëm të prekurve në 130. Gjithsesi nuk janë kryer ende analizat e shumë prej 3700 pasagjerëve në bord. Sidoqoftë, epidemia vazhdon të përhapet në të gjithë botën, më shumë se 330 raste të infektimit janë konfirmuar në rreth 30 vende dhe territore. 5 raste të reja janë identifikuar si të prekur nga virusi në Francë, duke çuar në 11 numrin e të infektuarve. Dy shkolla u mbyllën në Savojon franceze pas konfirmimit që një nxënës 9-vjeçar i shkollës rezultoi pozitiv për testin e koronavirusit. Në Britani është konfirmuar rasti i 4-t, 14 në Gjermani, 12 prej të cilëve në rajonin e Bavarisë, kurse Spanja ka konfirmuar rastin e 2-t, i pari në Ishujt Kanarie dhe i dyti në Palma de Mallorca. Në Hong Kong, qeveria ka vendosur mbylljen pothuajse totale me Kinën, duke bërë të detyrueshme karantinimin 14 ditë për ata që hyjnë në ish kolonin britanike. Sidoqoftë, Organizata Botërore e Shëndetit ka vlerësuar se numri rasteve të infeksionit të zbuluar ditët e fundit në Kinë është duke u stabilizuar, megjithëse është shumë herët për të thënë se epidemia ka arritur në kulmin e saj. Të dielën në mbrëmje, OBSH-ja dërgoi në Kinë një mision ndërkombëtar për të ndihmuar në koordinimin e aksionit për të bërë ballë shpërthimit të epidemisë. Departamenti Amerikan i Shtetit në Washington ka deklaruar se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të ofrojnë $100 milion ndihmë për Kinën dhe vendet e tjera që po përballen me emergjencën.